Këtë fundjavë në Gjirokastër u organizua turneu sportiv i Kupës së Verës në kickboxing. Është i dyti vitrandazi që ky aktivitet organizohet në qytetin e Gurt me mbështetjen e Bashkisë Gjirokastër. Në këtë turne ndërkombëtar morën pjesë rreth 70 sportistë, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe Kosova, Maqedonia e Veriut, Greqia e të tjerë, të cilët u ndeshën në kategori të ndryshme nga mosha 5 deri në 40 vjeç. Ky është turnamenti i dytë që zhvillojmë në Gjirokastër për kickboxing. Jam shumë i lumtur që kjo traditë më në fund edhe në Gjirokastër, domethënë këtë etudje do mbahet një herë ose dy herë në vit. Përpiqemi të bëjmë më të mirë, duke angazhuar të rinj të gjithë të marrin pjesë në këtë sport. Falenderoj të gjithë pjesëmarrësit, sponsorët e mi dhe kryesisht edhe Bashkia Gjirokastër që na mundson ambientet dhe sponsorizimet e tyre. Kemi element plot, me kalimin e kohës, vetvetiu do kërkoj që neve të gjitha angazhohemi më shumë me ta, si unë palestër, po dhe shteti vetë duhet t'i japim mbështetjen e tyre për këtë sport. Elementet dita ditës sa vene bëjnë më të mirë, sfidat janë më të larta, e kështu duan më shumë sponsorizim nga çdo anë, qoftë nga ana stërvitje dhe nga ana ekonomike dhe nga ana e organizimeve të turnamenteve e të tjera. Kesat janë gjithmonë në rritje, nuk kjo gjë më pëlqen, sidomos vitet e fundit tani kemi pasur një rritje dhe ka qenë statike e qëndrushme dhe kur ke një rritje dhe qëndrushmëri të sportistëve, ke mundësi të ecësh shumë para. Janë shumë gjëra të bukura, është një hobi për mua. Kam marrë nga Vlora dhe është ndeshje në Gjirokastër. Ju shpresoj të bëj një ndeshje të bukur dhe të gjithë të kënaqshëm. Është sport shumë i bukur dhe shpresoj që të gjitha të jenë fitore për mua. Unë kam prej 10 vitesh që stërvitem dhe unë këtu shikoj se sa jam stërvitur. Dhe frytet që nxjerr stërvitja ime. Jam nga Gjirokastra. Kam rreth 2 vite që Të paktën 70% e sportistëve gjirokastrisë që morën pjesë në këtë organizim arritën fitore, ndërsa si ekip fitoi edhe kupën për pjesëmarrjen më të lartë me 18 vet të grup moshës 7-24 vjeç. Përgjatë këtij viti në Gjirokastër janë zhvilluar aktivitete të shumta sportive, të cilët mes të tjerash kanë synuar marrjen e fëmijëve dhe të rinjve me sport për një trup të shëndetshëm.